tjetërherë me vajzë. Është kjo motoja e një fushate ndërgjegjësuese kundër abortit me bazë gjinore në Fier. Nisur nga statistikat ku Shqipëria, sipas studimeve të kryera nga Agjencia Zhvillimore e Kombeve të Bashkuara, renditet në vendin e parë në rajon dhe 11-ta në botë për këtë fenomen, është ndërmarrë kjo nisma. Manuela Bello, drejtuese e Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Shëndetin dhe të Drejtat Seksuale e Riprodhuese, ka theksuar se shifrat janë tronditse, pasi vetëm për një dekadë vendi tonë i mungojnë 21.000 vajza. Sot i mungojnë botës pikërisht nga fenomeni e abortit selektiv. Ndërkohë që Shqipërisë, vetëm në 10 vjeçarin e fundit, i mungojnë më shumë se 21.000 vajza, që sot do të ishin studente, nxënëse, ndoshta dhe nëna. Kjo praktik, dëshmi mentalitetit patriarkal si pasaj, ka sjell disbalans shqetësuese me djemve dhe vajzave në shoqëri. Si shtë ne të gjithë e dim, balafaqohet me një numër të lartë të mungesës së fuqisë punëtore, të një emigracionit të shtuar kryesisht në moshën e re, këti fenomeni i mbivendoset edhe vrasja e fetusit në momentin që merret vesh që është vajzë. Si pjesë e fushatës e aktivizimit të luftës me bazë gjinore, është çelur edhe një ekspozit me histori të prezumuara vajzash, të cilat nuk kanë ardhur në jetë për shkak se prindërit kanë vendosur t'i abortojnë. Fotografja Kristina Culaj i ka sjell mesazhet sensibilizuese mjeshtërisht përmes artit dhe fotografisë, duke i dhënë një tjetër qasje fushatës ndërgjegjësuese.